është përdorur për të përdorur emrin amerikan investitori MAF për të vazhduar të njëjtën skem. Pa ishte një amerikan falso në kuptimin e. Domethënë historia e Henry Sargent është një spekulator, i cili në një moment caktuar në jetën e vet arriti që të merrte një kontratë. Një amerikan shumë serioz, thotë kryeministri. Jo, ai tani për çfarë po gjykojmë, si individ apo në biznes? Vetëm lidhje me biznesin që ka ai në fushën e naftës është që përmes lidhjeve nepotike të vërtetuara dhe korruptive, arriti që të siguronte një kontratë ekskluzive nga qeveria e Jordanisë për lejimin e makinave që transportonin naft për ushtrinë amerikane. Njëra. Ky mori monopolin nga qeveria jordaneze dhe bëri transportin e naftës me mjete nga një shtet në Irak përmes Jordanisë. Bëri para me këtë sipërmarrje, u prish me ortakët e vet, u dënua, pagoi dhe kjo është e gjithë përvoja e tij. U dënua me gjyq. Hidrokarbureve, po, ai është dënuar, ka paguar shpërblime ndaj ortakëve të tij.